Tashmë një prej rrugëve të qytetit të Durrësit do të mbajë emrin e Imzot Fan Nolit dhe është pikërisht rruga pranë kishës së Apostull Pavlit dhe Shën Astit. Kjo rrugë prej ditës së sotme do të mbajë emrin e atij i cili themeloi autoqefalinë e kishës ortodokse në Shqipëri. Kjo nismë erdhi me kërkesë të kishës ortodokse drejtuar bashkisë së Durrësit me rastin e 50 vjetorit të ndarjes nga jeta të Imzot Fan Nolit, kërkesë e cila u miratua nga Këshilli Bashkiak. Me këtë rast pranë kishës së Apostull Pavlit dhe Shën Astit u zhvillua edhe një ceremonie e veçantë ku të pranishëm ishin përfaqësues të komuniteteve të ndryshme fetare, drejtues të organeve të qeverisjes vendore dhe personalitete të jetës politike dhe publike në qytetin e Durrësit. Imzot Fan Nolit ka edhe një lidhje të veçantë me Durrësin, pasi këtu në 10 mars të vitit 1914 ai mbajti edhe shërbesën e parë kishtare ortodokse në gjuhën shqipe, në praninë edhe të princ Vidit. Plakatin me emrin e Imzot Fan Nolit, emër me të cilin do të njihet kjo rrugë tashmë, u zbulua nga kryebashkiaku Vagjush Dako. Jo më kot zgjodhëm datën 8 mars për të bërë inaugurimin e kësaj rruge historike dëtoja për qytetin e Durrësit. Data 8 mars shënon edhe dorëzimin në prif të një djaloshi 26 vjeçar që quhet Fan Noli. Ai e nisi këtë mision këtë ditë sotme, pra këtë datë, dhe do ta vazhdonte gjatë gjithë jetës së tij për të shërbyer kishës ortodokse shqiptare dhe vendit ton, kombit ton. Ishte dëshirë unanime e të gjithëve për të vënë kësaj rruge shumë të rëndësishme emrin e një figure të plotësuar, një figure intelektuale, një figure që populli i Durrësit e njeh mirë sepse ka qenë për një kohë banor i saj dhe e meriton që kjo rrugë të ketë emrin e të mallit Noli. Vlerësime për këtë aktivitet pati dhe ish kryetari i bashkisë së Durrësit Arqile Goreja, i cili theksoi se është vetë jeta dhe veprimtaria e Imzot Fan Nolit që detyrojnë këtë respekt ndaj tij. Diçka për këtë vlerësim që i bëhet figurës Nolit nga kisha ortodokse autoqefale. Vlerësimin e figurës Nolit e ka bërë vepra e tij, jo vetëm në fushën e shërbimit kishtar dhe të autoqefalisë shqiptare, por edhe në fushën e patriotizmit dhe të asaj që Noli solli në politikën shqiptare dhe në perspektivën e shtetit shqiptar. Mendoj që megjithëse me vones, ishte një veprim i duhur që është modeli i respektit për të gjithë ata që kontribuojnë për vendin, që kontribuojnë për besimin, që kontribuojnë për njerëzit. Me këtë rast, Goreja ju përgjigj edhe interesimit për të sqaruar qëndrimin e tij mbi hamendësimet rreth garës brenda Partisë Demokratike në përzgjedhjen e kandidatit për kreun e bashkisë së Durrësit. Sot, Goreja, edhe një pyetje tjetër. Jeni propozuar nga strukturat bazë të Partisë Demokratike si kandidat për kryetar të bashkisë së Durrësit. Por ka zëra se jeni tërhequr nga kjo garë pas edhe një kompromisi apo marrëveshje me kandidatin tjetër të përfolur Agron Dukën. Si është e vërteta? E para punës herë unë do të thoja që jam ndjehem shumë mirë që Partia Demokratike ka nxjerrë një grup kandidaturash në përfaqësim të vlerave që ka qyteti. Pra nga të gjitha fushat dhe njerëz që janë personalitete të vërteta. Pra kjo është përgjigja parë që jepet njerëzve që pretendonin deri dje që Durrësi nuk ka kandidatura. Dhe unë i vlerësoj që të gjithë janë kandidatura që e meritojnë të drejtojnë bashkinë e Durrësit. Kurse për sa i përket atyre oreksisë, anoreksisë që kanë njerëzit, lodhjes ose dihatjes gjatë garës, kjo nuk është pjesë e ime. Pjesë e ime është të respektoj këta 25 vjetë që demokratët së bashku kanë bërë sakrifica për mbysën diktaturën, kanë bërë sakrifica për demokratizimin e jetës vendit, për ndryshimin e vendit në adres të mirëqenies së njerëzve, dhe kjo më bën që të jem gjithmonë edhe më i vendosur, sepse kur kujtoj ato që ka kaluar Partia Demokratike, qyteti im, hap pas hapi, zgjedhje pas zgjedhje, për të arritur në këtë lloj demokracie, që natyrisht demokracia është sistem kërkim, nuk është sistemi përsosur, jam i detyruar të shprehem dhe të them edhe një herë që veprimi im, mendimi im dhe vendosmëria ime janë të njëjta si në fillim. Besoj që jam një njeri me konstante qëndrimesh, nuk kam pas luhatje një jetën time, kështu që me keq ardhje për ata që shpresojnë, po i konfirmoj që unë jam po ai dhe qëndrimi im është po ai.